Gjatë Ministerialit të Europës Qendrore dhe Jugore për interkonektivitetin energjetik të zhvilluar në Athinë, u diskutuan dy nga çështjet primare që sektori i energjisë europiane ka, dekarbonizimin dhe sigurinë energjetike. Gjatë një prononcimi të saj pas ministerialit, zëvendës kryeministra, njëherë është ministre infrastrukturës dhe energjisë Belinda Balluku, u shpreh se në takim u diskutuan mënyrës se si Bashkimi Evropian do të mundohet të incentivojë nismat nga energjia rinovueshme tek ajo bërthamore dhe gazi. Kam prezentuar ashtu siç bëjmë çdo herë të gjitha arritjet e Republikës së Shqipërisë në fushën energjetike, sidomos në vitin 2023 kemi pasur një sër prej tyre. Vetëm një javë më parë, edhe viti 2024 ka nisur me një hap të rëndësishëm për sa i përket diversifikimit të burimeve dhe kam ndarë me të gjithë kolegët e mi se si Shqipëria tashmë ka të angazhuar 1 gigawatt në energji të rinovueshme përmes ankandeve transparente që ne jemi duke implementuar në vendin tonë. Si pas Balukut, u diskutua se ngritja kapaciteteve ka nevojë për interkonjekcion, që tashmë përshkon në një nivel tjetër. Shqipëria ka nisur punën për projektin e ndërlidhjes energjetike me Maqedoninë e Veriut. Nga ana tjetër, Shqipëria është duke punuar ngushtësisht për të nisur projektin me Greqinë për të dyfishuar linjën e transmetimit. Dhe në ndërkohë kam ndarë gjithashtu me kolegët e mi dhe lajmin e mirë që së bashku me operatorin e transmetimit italian, operatori transmetimit shqiptar, është duke nisur një studim fizibiliteti për sa i përket linjës nënujore që do të lidhë Shqipërinë edhe Italinë. Balluku shpreh besim plot se përmes këtij bashkëpunimi rajonal, Shqipëria do të përfitojë edhe nga projektet të cilat po zhvillohen në vendet fqinje.